India e hapim të listë me shtetin e dytë me numër ushtarak më të lartë në botë. India numëron 1.423.921 personel ushtarak aktiv dhe me një buxhet vjetor prej 63.9 bilion dollarësh, i cili shkon për zhvillimin e armatimeve dhe ushtrinë e saj. Republika e Indisë zotron 110 armatime të shkatrimit në masë, përfshirë këtu predha nukleare, biologjike dhe kimike. Ky shtet mbart në të vërtetë 800 kg pluton, i cili siç e dimë është ingredienti kryesor në krijimin e bombave dhe predhave nukleare. Me atë lloj mase, India mund të ndërtoj rreth 1000 armatime nukleare, por nga sanksione dhe limitet të cilat i kanë vendosur fuqitë tjera botërore, numri i tyre është vetëm 110. Edhe pse kjo s'është as pak ngushëlluese, duke marrë parasysh se vetëm një prej tyre mund të bëjë dëme tmerrsisht të larta. Ushtria e Indisë është ndarë në 4 organizata gjigante, ku përfshijnë këtu ushtrinë toksore, ushtrinë ajrore, atë detare, si dhe rohet bregdetare. Shefi dhe komandanti i ushtrisë së shtetit të Indisë është presidenti Ram Nath Kovind. Kina. Ky shtet gjigant numëron 2.035.000 ushtarë gati për luftë dhe një buxhet vjetor prej 175 bilion dollarësh, i cili shkon vetëm për ushtrinë. Shteti kinez numëron në radhë e tij 260 armatime nukleare, përfshirë këtu dhe ato biologjike e kimike. Nga viti 1964, Kina ka prodhuar gjithsej 600 të tillë. Ushtria gjigante kineze është ndarë në 5 njësi ushtarake, ku përfshihen forcat toksore, forcat detare, forcat ajrore, forcat e specializuar në hedhjen e predhave, si dhe forcat cyberspace electronic, që do të thotë persona të aftë të hakojnë pothuajse çdo kompjuter në çdo kompani për të zbuluar informacione sekrete. Çdo fuqi botërore si Amerika, Rusia, Franca e tjerë zotron një kompani cyberspace electronic. Komandanti suprem i ushtrisë kineze është presidenti Xi Jinping. Franca. Ndryshe nga fuqitë e tjera botërore, numri dhe shpenzimet në ushtri i Francës është më i ulët, por mos t'ju gënjej ky fakt, teknologjia në armatime dhe prodhimi i tyre rendit të shtetit tretë në këtë listë. Franca numëron 368.962 ushtarë dhe shpenzon një buxhet prej 57.8 bilion dollarësh në vit. Si i treti në botë, ky shtet disponon 300 armatime nukleare e kimike. Nga viti 1960 deri më sot ka prodhuar 1110 të tillë. Ushtria armatosë franceze është ndarë në 5 njësi gjigante: në ushtrinë toksore, forcat detare, forcat ajrore, në gjandarmerinë nacionale, si dhe rojet kombëtare. Komandanti suprem i ushtrisë franceze është presidenti Emmanuel Macron. Rusia zë vendin e dytë në këtë listë. Ajo numëron 1.013.628 ushtarë gati për luftë dhe shpenzon në ushtri në vit shumën prej 66.3 bilion dollarëve. Gjithashtu Rusia mbar në arsenalin e saj 1.600 armatime nukleare, përfshirë këtu dhe ato kimike e biologjike. Nga viti 1949 ky shtet ka prodhuar më shumë se 55.000 armatime të shkatrimit në masë. Ushtria gjigante ruse është ndarë në 6 organizata kryesore, ku përfshim këtu forcat toksore, forcat ajrore, ato detare, trupat strategjik të hedhjes së predhave, forcat speciale si dhe forcat ushtarake të ndihmës së shpejtë. Udhëheqësi kryesor i këtij shteti të fuqishëm është presidenti rus Vladimir Putin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si askush tjetër, investimet amerikane në ushtri vetëm në vitin 2018 kapin shifrën e 7.6 bilion dollarëve. Kjo forcë gigante, përbërë nga 1.348.000 ushtarë, është ndarë në 5 organizata, ku përfshim këtu ushtrinë amerikane, marinësat, ushtrinë detare, forcat ajrore, si dhe rohet bregdetare. Sigurisht, kur investoni shumë kaq të çmendur, teknologjia armatimeve dhe prodhimi i tyre rritet jashtë mase. USA sot numëron 1800 armatime nukleare, kundërto përfshihen dhe predha bërthamore, me një forcë shkatruese shumë herë më të lartë se ato të hedhura në Hiroshima e Nagasaki në luftën e dytë botërore. Nga viti 1945, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka prodhuar më tepër se 70.000 armë nukleare, biologjike dhe kimike, që i bie më shumë se të gjithë shtetet e tjera të mbledhura së bashku. Komandanti suprem i ushtrisë amerikane është presidenti Donald Trump.